Në 30 vitet e fundit, politikanët janë ata që mbushin studiot televizive. Ata shfaqen ekran, flasin të pavërteta, sajojnë situata, zmadhojnë faktet dhe çorientojnë opinionin publik. Top Story nis skanimin e deklaratave të çdo politikani të ftuar në një emision politik. I pari që do të përballet me të vërtetat e tij është ish kryeministri i Shqipërisë. Mbi 2 orë debat, përball 4 analistëve, Sali Berisha lëshoi një seri deklaratash. Por, mes tyre, kishte disa të pavërteta, që do renditen në këtë dokumentar. Shqiptarët kanë qenë dëshmitar të krizave politike që nuk i kanë shërbyer interesit publik, por atij personal. Kriza që shpesher kanë patur të njëjtin objekt dhe natyrë, por palët kanë parë veten njëherë si pushtetar dhe njëherë si opozitar. Arkivi i televizioneve tona është i mbushur me dualizmin e politikanëve shqiptar, edhe pse kundërshtar politik thonë të njëjtën gjë kur janë opozitë, më pas të njëjtët persona thonë të njëjtën gjë kur janë në pushtet, duke hedhur poshtë apo duke kundërshtuar veten e tyre. Drejtarja e katit të dytë ndodhet zyre e kryeministit në ndërtesën e kryeministrisë nga poshtë, nga Bulel Vardi, janë shumë e lartë. Kur e shikon nga lartë poshtë, është një distancë tjetër. Kjo është diferenca. Në mesin e krizave, është përdorur fryma folklorike në ligjërimin politik për të fituar popularitet. Nuk mungojnë as madhimet, deklaratat e pavërteta dhe sajesat që kanë shërbyer si lavazh për trurin e njerëzve. Kjo frym del në pamë tepër kur në media shfaqen politikanët. Në një vend me demokraci të konsoliduar, ndaj çdo politikani duhet të ketë analizë ose thon ndryshe, ti bëhet një skaner çdo deklarate nëse është e vërtetë ose jo. Top Story ka realizuar më parë një dokumentar të tillë, duke nxjerrë të pavërtetat e të gjithë politikanëve shqiptar. Kjo nuk reflektoi në sjelljen e tyre. Dhe për këtë arsye, ne do të vijojmë me analizimin e çdo deklarate publike të kryer në një emision televiziv. Është data 23 maj 2019. Në hyrje të televizionit Klan, ka mbërritur ish kryeministri Sali Berisha. Ai do të jetë i ftuari kryesor në emisionin Opinion të Blendi Fevziut dhe përballë do të ketë 4 analistë. Mirëmbrëma nderuar televizionistë që nga studio emisionit Opinion. Emisioni nis me aktualitetin politik për shtyrjen e zgjedhjeve lokale. Në studio, drejtuesi i Opinion i nxjerr një video Sali Berishës të vitit 2006. Berisha si kryeministër në mënyrë kategorike nuk pranonte shtyrjen e zgjedhjeve që kërkoi me ngulmë në atë kohë nga kryetari socialist Edi Rama. Nuk kërkon kur shtytje zgjedhjesh, kërkon afrim, afrim dhe vetëm afrim zgjedhjesh. A ka një mundësi që të shtyhet data? Që të shtyhet data, presidenti mund t'i adresoj gjykatës kushtetuese. I kthejmë ato asaj kohë, në mënyrë absolute nuk do shkoja në zgjedhje pa opozitë. Si nuk do shkoni? Jo, nuk shkoja. Po e thatë disa herë që zgjedhje do bërë datë. Shiko, edhe unë bëja manovrim të e mija. Ky është një nga shembujt tipik të funksionimit të politikanëve tanë me dy standarde. I njëti politikan që dikur mbronte të njëjtën tezë, duke referuar në mënyrë absolute kushtetutës, që kushtetuta nuk lejon shtyrjen e zgjedhjeve, sot këto deklarata i gjejmë të përmbysura. Është një deklaratë kundrathënëse në ide, duhet parë në kontekstin kur thuhet. Në atë kohë, zoti Berisha, në pozicionin që kishte si kryeministri aktual, nuk donte të shtynte datën e zgjedhjeve. Në këtë situatë që është përballë, gjen arsyet për të pretenduar shtyrjen e datës së zgjedhjeve. Nuk është koherent në atë që thotë. Dhe përveç videos së paraqitur në Opinion, ne gjetëm
edhe deklaratat e tjera të kryeministrit Berisha në vitin 2006. Ai përmendte edhe kushtetutën si argumentin kryesor që ndalonte shtyrjen e zgjedhjeve. Zgjedhjet kushtetuta i përcakton 9 vjetor. Kjo është e qartë për çdo shqiptar. Por ndryshe nga kriza parazgjedhore 2007-s, kur Berisha mbronte kushtetutën sepse nuk lejonte shtyrjen e zgjedhjeve. Sot, ish kryeministri ka një tjetër qëndrim. Kushtetuta është marazgjedhje, por mbi kushtetutën dhe çdo gjë janë themelet e saj. Dhe themelet e saj janë pluralizmi politik. Është pluraliteti garantuar nga kushtetuta. I garantuar po prapë themel. Kur u intereson politikanët, kushtetutën e quajnë barrierën më të madhe, cila as duhet shkelur, as duhet kapërcyer, as duhet anashkaluar. Kur nuk u intereson, kushtetuta është një gjë krejt, është një dokument ligjor i zakonshëm i cili mund të ndryshoj sa herë të duan. Është në një linjë me presidentin e Republikës Ilir Meta, i cili para pak ditësh, para pak kohësh kur foli i hapur për sa i përket situatës politike ku është përfshirë vendi, thash pluralizmi më i rëndësishëm edhe se data e zgjedhjeve. Këto janë qëndrime politike. Kushtetuta është një është shumë e rëndësishme pa diskutim. Kushtetuta është një marrëveshje mes palve për mënyrën se si qeveriset një vend nga çifta pikpamjet. Por pluralizmi është diçka përtej kësaj dhe pluralizmi është diçka që shqiptarët e kanë fituar dhe nuk mund ta humbin. Kjo është çështja. Pra mendoj që është përtej kushtetutës. Ishte një lodër fjalësh për të ndalur tek kushtetuta është arnuar kaq herë sa ajo tashmë është denatyruar. Pra, jemi përballë një historie ku liderët politik ndërrojnë vendet mes pushtetit dhe opozitës, por nuk majnë përgjegjësi për standardin e dy fish të tyre. Debati në Opinion vion me të tjera deklarata kontradiktore. Drejtues emisionit, Blendi Fevziu, e pyet për letrën e Edi Ramës të dërguar ndaj Lulzim Bashës. Dhe këtu, del një tjetër e pavërtet e ish kryeministrit. Historia e letrave të hapura është histori marksiste-leniniste në polemikat politike. Zoti Berisha, ju keni dërguar letra të hapura? Asnjëherë në jetën time. A t'ju tregoj unë? Letër të hapur unë? Po, në datën 10 dhjetor 2006. Fakti që kryeministrat shqiptar të 30 vjetë pluralizëm mendojnë ndryshe kur janë kryeministra dhe kur janë në opozitë. Sepse se cili prej tyre jeton në një flusk më vete, në të cilën pa kupton se çfarë ndodh poshtë. Berisha kundërshtoi, duke thënë që unë s'kam shkruar asnjëherë letër publike, por pas publikimit të një letre që bëri Fevziu në ekran, Berisha në fakt tha që kjo është përgjigja e letrës publike që unë isha bërë kundërshtarit tim. Kështu që nëse përgjigja duhet konsideruar sërish një letrë publike, apo mund të konsiderohet një letrë publike, jemi në kushtet kur le themi Berisha kundërshton vetveten në këtë drejtim. Unë shoh deklaratën e zotit Berisha që nuk kam shkruar në një letër kur në fakt kishte një përgjigje, pra nuk kishte një, kishte një përgjigje të një letre drejtuar ish kreut të opozitës Rama në kohën e tij. Pra në këtë aspekt ajo ishte një deklarat për konsum, për konsumin e ditës, pra. Nuk e shoh si gënjeshtër flagrante apo të pavërtet flagrante. Thot në fillim unë s'kam nisur një letër të hapur dhe pastaj thot po i ktheva një përgjigje një letre të hapur. Ktu pastaj fillon dhe bëhet situata nuk e kap dot në fjalë, e thon shqip. E kupton që ka kopju letrën time ai fjalë për fjalë? Si një pjesë në dy faqe dhe fora, po ka komplet më. Pak më parë. Po jo, po jo shpro për tjetër gjë. Për vetë paragrafin e fundit kjo është letra ime. Por, në fund, Berisha detyrohet të pranoj brenda pak sekondash atë që vetë më hoj fillimisht. Sot, opozita ka ngritur aksionin e saj politik mbi retorikën e zgjedhjeve të lira. Dhe për këtë, ish kryeministri Sali Berisha e orienton debatin në opinion drejt zgjedhjeve të lira. Pra, mes fjalëve të nxjera, Berisha mohon se ka bërë gabime në të shkuarën në këtë drejtim.
Keni mëkate. Plotësisht pa mëkate. Keni mëkate me zgjedhjet, zoti Berisha. Cilat? Keni më thuj 96-ta. 96-ta. Por pse morën urdhën nga? Pse u erdhi urdhën nga Afina? 96-ta, 96-ta është një mëkat. Unë ja thash edhe ky zoti Berisha edhe publikisht, më thon gjatë debatit që zgjedhjet 96-s nuk janë një 26 majit 96 nuk janë një histori pozitive për bilancin e ti politik, a i nuk mund të flasi si një person që nuk ka mëkate me zgjedhjet, kaq. Berisha është padyshim mëkatari më i madh. Sepse Berisha ka organizuar një proces zgjedhor i cili do të mbetet në histori dhe duhet shërbej si një model apo si një leksion për studentët e shkollës politike në Shqipëri se si nuk duhet bërë demokracia, si janë zgjedhjet e vitit 1996. Kur i kujton të kaluarën një politikani, ai është momenti më i vështirë. Aty, politikani tjetërsohet, mundohet të sajoj, apo të mohoj të vërtetën. Në këtë situatë, ishte edhe ish kryeministri Berisha, kur në emision u hap debati për zgjedhjet e vitit 2009. Aso kohë, Rama kërkon të hapjen e kutive, pasi ishin manipuluar votat. Rushdie, të kujton që nuk është grua. Nuk është grua. Kush? Është emri një fshati, Rushdie. Hajt hapin kutit sa. Por zotëri, hapin kutit si hapin kutit. Por zotëri, falim minut. Kjo është logjika. Por zotëri, nuk ora shkoi gjykat vetë dhe nuk çoi dot një fakt. Rasti i Rushdies, të cilin analistët i kujtojnë Berishës në opinion, flet për një shkelje flagrante të atij procesi. Në çështjen konkrete, nga hetimet rezultuan se 111 persona që nga sistemi Teams ishin jashtë vendit, votuan në këto zgjedhje. Ndërsa 80 personave të tjerë u ishte falsifikuar firma. Nga 525 votues në total të Rushdies, një fshat të pozicionuar në periferi të Fierit. Në vitin 2011, gjykata dënoi komisionerët e PD-s në Rushdie për shpërdorim detyre dhe falsifikim dokumentacioni. Por këto prova nuk u konsideruan të mjaftueshme për të rinumëruar votat në kohën e duhur dhe kutit u dogjën pak muaj pas zgjedhjeve. Besoj që Berisha në atë moment kur foli fjalën e kishte për prova reale, ashtu siç pretendohet që ka sot përgjime konkrete për të dëshmuar blerjen e votës. Vërtetë absolute është që nuk ka pasur shqetësime për blerje votash deri në 2013. Nga 2013 edhe këtej kanë filluar 2013, 2015, 2017 në raportet e OSPE-s përveç problemeve të tjera, janë shtuar dhe blerja e votës, që blerja e votës që për mua është një problem, domethënë akut. Por, nuk ishte vetëm fshati Rushdie i denoncuar nga socialistët. Një tjetër indicie ishte në Shkodër, ku në disa kuti, Partia Socialiste në opozit dilte me zero vota. Në këto qendra është votuar pa karta identiteti dhe pa pasaporta, gjë që duket nga mos shënimi numrit të dokumenteve të identifikimit në proces verbale. Duke mbrojtur me forcë proceset elektorale, ku vetë ishte kryeministër, Berisha thekson se në asnjë palë zgjedhje, në raportet ndërkombëtare nuk është folur për shitblerje votash dhe për fshirje të krimit në fushat. Merr raportin e 2009. S'ka si fjalë për krimin. S'ka si fjalë për blerjen. Merr raportin e 2007, s'ka si fjalë për krimin. Dhe merr raportin e 2013 dhe e fundit. As si fjalë. Po të burgosur të liruar nga burgje. Ore, fal minutë. As si fjalë. Po të liruar nga burgje. Por, fakt është që në zgjedhjet e vitit 2009 kishte një fenomen edhe më shqetësues, lirimi të burgosurve me leje gjatë fushatës. Ky shqetësim ngrihet edhe në një prej kablogramave të ambasadës amerikane. Brenda një dite, në 19 qershor të vitit 2009, pak ditë para zgjedhjeve, mes të liruarve ishin 8 të dënuar për vrasje, që kishin marrë deri në 14 ditë leje. Në një rast, në kablogram, përmende i lirimi me leje shpërblyese i një të burgosuri mjaftë rrezikshëm nga Elbasani. Në raport thuaj, ministri i jashtëm Basha, i cili përfaqësoi PD-n e Elbasan, është përfshirë në lirimin e një kriminali të famshëm në Elbasan në këmbim të mbështetjes së familjes së tij. Në Tiranë, në Elbasan, në Fier, ku personazhet e njohur të botës së krimit janë shpërblyer me leje nga drejtoria e burgjeve, aty ku ata ndodheshin, natyrisht me një urdhër politik, dhe kanë bërë fushat në favor të Partisë Demokratike. Zoti Basha ka qenë nën akuzë për përdorimin e disa personazheve të tillë në qarkun e Elbasanit. Në vitin 2009,
kur ai ai kryesonte listën e këtij qarku. Që zgjedhjet kanë pasur probleme kjo dihet. Ai ka qenë kryeministri i kohës, do mbroj zgjedhjet që ka zhvilluar vet. Kryeministri aktual do mbroj zgjedhjet që zhvillon vet, por që ka qenë, nuk ka pasur lek, ka pas tasmën mirë. Nuk ka pasur lek, ka pas influencë. Dhe qokat që quajmë ne, ndoshta është një fjalë jo shumë elegante, të militantëve në administratë, apo me vende pune, ka qenë. Mendoj që një nga treguesit më të rëndësishëm për te raporteve ndërkombëtare për blerjen e votës është degradimi i nivelit të përfaqësimit në legjislativ, pra në parlament, ku si pasojë nevojës për para, për cash, për të bler votën, në parlament filluan të largohen njerëzit e ditur dhe të zvendësohen me tregtarë, të zvendësohen me biznesmen, me ndërtues. Sot, ish kryeministri Berisha dhe opozita e djathtë sulmojnë majorancën dhe kërkojnë dorëheqjen e kryeministrit me të njëjtat argumente politike që përdorte opozita e dieshme e majtë. E djatha ka lënë pas akuzat për cënimin e votës së lirë që rëndoni ndaj saj kur ishte në pushtet dhe ka zgjedhur rrugën e protestave radikale. Kjo revolucion, kjo kryengritje paqësore, dëshmon që s'ka për të parë se shqiptarët janë të vendosur të rikthejnë votën e lirë. Retorik politike e ashpër. Por ngelet brenda, unë mendoj që dhuna nuk vjen nga fjala, dhuna është akt. Nga kemi pamje, retorika është një retorika e ashpër ka qenë e ka shoqëruar zotin Berisha që në kohën që ai sa herë që ka qenë opozitë, po edhe në pushtet nuk ka pasur retorik të ashpër politike. Protestat e opozitës ne i shohim dhe nuk ka nevojë fare të bëjmë komente sepse ato janë plane që flasin vetë. Edhe unë që komentoj protesta, kur ka situata të tilla unë nuk flas. Fjala zhvlesohet. Janë pamjet që janë 1000 fjalë, thua. Në momentin që preket uniforma e shtetit, në momentin që preket institucioni i shtetit, pavarësisht arsyeve që kanë protestuesit, nuk mund të jetë më paqësore. Kjo revolucion, kjo kryengritje paqësore. Disa për protestat janë generalisht të dhunshme sepse në fund fundit dhuna është mjeti që Partia Demokratike ka zgjedhur për të bërë presion kryeministit të jap dorëheqjen. Një kryengritje nuk mund të jetë paqësore ose mund të jetë shumë pak e tillë. Sa herë që flitet për dhunë, analistët i kujtojnë Berishës 21 janarin e vitit 2011, ku mbetën të vrarë 4 persona. Por, gjua e dhunës ende nuk është shuar. O e thuaj, mos u fut në vrimin e miut me 30 qershor. Dil burrjer, dil sheshit burrave. Ta shohish se si do i bësh. Kjo është një gjurë shumë e ashpër. Përfaqëson krahun radikal të lëvizjes opozitare për momentin, është gjuhë e ashpër, jetë benzin zjarit pa tjetër. Mesazhet e Berishës janë edhe kontradiktore. Nëse kthesh në retrospektiv, kur kryeministria sulmoi gjatë kohës që Berisha do të ishte brenda, atë Rama do të kishte një fund fatal. Po preke gjën më të vogël, do jenë 5 snajper, 4 në 4 rand dhe unë nga dritare. Dhe në mënyrë absolute do goditet vetëm pose të shpoj plumbi. Unë do të bëja atë që më takon me bë. Që jo kryeministrin, por një post policie më të lartë në Shqipëri po e prekën, në mënyrë absolute nuk do kthehet në Tiranë i gjallë. Besonte se kishte të drejtë të thoshte këto gjëma kur ishte kryeministër dhe i duket se ka të drejtë të thotë po gjëra të tilla që janë gjëma në momentin kur është opozitar. Ky ishte momenti më krucial gjatë intervistës ku kontradiksioni mes asaj që ka zoti Berisha për të menaxhuar historinë e tij politike dhe vendosjen e saj në kontekstin aktual, pra si një aktor politik i ditës, ishte një kontradiksion i plot i kësaj çështje. Sepse nuk mundesh dot që pasi ke dhënë vetë një shembull tjetër, të kërkosh diçka tjetër. Është një kërcënim i tmerrshëm për të dalë nga goja e një politikani. Është absolutisht dëshmi shumë e qartë e veprimit apo e qëndrimit politik me dy standarde, kur mendoj që unë kam të drejtë të vras,
kur mendoj që ti nuk e të drejt, unë prap të vrazet i do të gjish vrim për të fsheur. Pra, e thënë më qartë, kur preken institucionet me Berishën kryeministër, atëherë të pret fundi tragjik. Nëse preken institucionet me Edi Ramën kryeministër, atëherë kjo është e pranueshme. Debati në opinion vijon akoma me këtë temë. 21 janari vitit 2011, Berish kryeministrin Berisha ishte një grua shteti i pastër, i organizuar nga Edi Rama me krye prokuroren e kohës Ina Rama, presidentin Bamir Topi dhe kreun e shish Barish Shaqiri. Me tre institucionet kishte organizuar grushtet e shtetit me presidencën, prokurorinë e përgjithshme dhe shërbimin informativ. Paranoj. Ishte kushta. Lexo pak deklaratën e OSB-s, si më thua paranoj ti mua. Për ironi, të tre këta drejtues të rëndësishëm institucionesh ishin gjitur në krye me mbështetjen e fortë të Sali Berishës. Sot, Barish Shaqiri është këshilltar kryesor pranë presidentit Ilir Meta. Të në qëndrime. Unë nuk mund të them nëse ka pasur apo jo grua shteti, sepse ky është një pretendim, ky është pretendimi i një pale, dhe është pretendimi i palës në pushtet, e cila për hir të vërtetës ndodhi një tragjedi që u vran 4 veta në bulevard, pa me duar në xhepa, dhe kjo është e vërtetë, por e vërteta është tjetër, nga ana tjetër është që asnjë prej këtyre institucioneve, presidenti, prokurori i përgjithshëm dhe shefi i shërbimit informativ nuk kontrolloheshin nga ish kryeministri i kohës. Në Tiranë marrëzia është gjithmonë me barr. Po për fat të keq, fundi i shtatzënisë së marrëzisë është gjithmonë një shejtan. Së paku të hesht ndaj kësaj dite, ndaj kësaj marrëzie tonën që ne e dëftejmë gjithmonë me gjakë dhe me plumba. Nuk ka pasur asnjë grua shteti. Ka pasur një demonstrat të dhunshme. 21 janari është skeleti i Zotit Berisha në dëllap dhe jo një. Në pjesën e parë të emisionit, ne u fokusuam tek deklaratat e pavërteta që kishin të bënin me aktualitetin politik shqiptar. Tani, do të shohim se si gjatë emisionit Opinion, debati u përqendrua tek zhvillimet në Kosovë, aty ku Zoti Berisha ka krijuar një konflikt të fortë me presidentin e Kosovës, Hashim Thaçi. Mpleksja e politikanëve shqiptar në çështjet e brendshme të Kosovës dhe anasjelltas është në linjën e një ligjërimi folklorik që ka synim të fitojë popularitetin. Dhe kjo nuk është mangas në opinion. Tentativa e politikanëve shqiptar, të gjithë politikanëve shqiptar, për të ndjerë të rëndësishëm dhe për të faktorizuar në një nivel mbi lokal, ka qenë kuturisja e tyre, herë pas here e çmendur, për të përzier me histori që përfshin Prishtinën. Dhe kjo është e tmeshme. Për hir dhe për hatër të pushtetit vetja këtu në Tiranë është përdorur Prishtinë. Ka ndodhur kjo gjë me Enver Hoxhën, ka vazhduar në vitet 90 me Zotin Berisha, po vazhdon ende. Shikojmë një dasi kaq të fortë sa s'ka qenë asnjëherë, të paktën mes shqiptarëve. Dhe sot shqiptarët në rajon duket se më shumë se sa serbët apo slavët në përgjithësi armiqësinë kanë me njëri tjetrin. Përplasja me Zotin Thaçi dhe ish kryeministrit Berisha ka tejkaluar thuajse çdo limit. Berisha thot se debati është ndezur fill pasides për rishikimin e kufive të Kosovës. Për këtë, ai përmend pagën e Hatisarit. Dokumenti i Hatisarit ka një aneks, në të cilin aneksi 8, në cilin shkruan: kufit e Kosovës janë ata të Republikës Socialiste, të Krajinës Autonome, Autonome Socialiste të Jugoslavisë. Atëherë, mbi bazën e këtij dokumenti, këta kufi dhe ky shtet ka shkuar në Hagë. Këta çfarë bën? Argatët. Argatët shuan çdo koncept të sovranitetit. Kjo që citon Zoti Berisha është e pasaktë, pasi është aneksi numër 3 i paketës së Hatisarit dhe jo 8. Megjithatë, ky mund të konsiderohet një lapsus i momentit. Por deklarata më e fortë e Berishës në emision ishin akuzat për Thaçin, të cilin e konsideron argat të Serbisë, por pa paraqitur një provë konkrete. Mendoj që është në
kontekstin e përplasjes politike të ditës që ai ka me zotin Thashë. Është deklaratë një akuzë fort, por është pjesë e politikës. Politika shqiptare i ka këto akuza. Që të konsiderohet zoti Thashë në atë mënyrë nga zoti Berisha e te i kalon edhe sensin e masës. Nuk do t'i gjeja asë një loj shpjegim, përveç ati që ki për lojrat të vogla për shteti, ne të razojmë gjera shumë herë më të mëdha se dhe vetë individet me apo pa për shteti. Në grupin atyre që i cilëson si argat apo shërbëtor të politikave të Serbis, Berisha liston edhe pasarsin e ti, Edi Ramën. Si pas Berishës, ata të dy janë takuar tashmë me gazetarin Baton Agjiu para pak ditësh në Tiran dhe kanë bërë pazare mbi integritetin territorial të Kosovës për interesat të Serbisë. Kishit shkruetur që është takuar Rama me Hashim Thaçin, është dhe Baton Agjiu. Nuk ndahet ai. Jo, ishte në Kosovë. Po lesh sot ai mos i besoj atij. Ishte në Kosovë. Shiko, tani nuk është UFO Batonit zbresi. Jo, nuk është. Po jo, shiko si është problemi. Nuk ishte. Fjalla një politikani me këtë peshë duhet ishte vetë prova, duhet ishte vetë burimi provës, duhet ishte konfirmimi faktit. Por fjalla këtu është përdoruar kaq shumë, sa unë nuk do të habitesha nëse në atë moment, zoti Berisha për shembull, ose një si vllai i tij fundje, të thoshin që në këtë takim, pas darke, u shërbye sërish whisky dhe ishin 7 balerina egzotike. Njëra nga to kishte këmbën e vrarë. Berisha intensifikon edhe mëtej sulmin ndaj gazetarit Baton Agjiu, të cilin e fut në rrethin e argatëve të Beogradit. Ish kryeministri publikon një video të një emisioni të kaluar në Opinion, ku Baton Agjiu ishte i ftuar. Çfarë thot Baton Stanishiçi këtu? Jo, jo, po e kam. Tani se nuk është kolegu jon, ai është kolegë para dhe gazetar. Jo, sa një minutë është korrekt. A e di çfarë thot këtu apo jo? Citoni, citoni. A e di çfarë thot këtu? Është emisione ka thënë shefi i tij. Jo, një minutë. Jo, është konspiracion asaj. Është konspiracion asaj. Ka mundsi, a ka mundsi konspiracion se për çfarë thot? Luftë civile lufta në Kosovë. Po, luftë civile. Po nuk e përputhet. Jo, dështoj. Sa dështoj? Dështoj për arsye se asociacioni e pruni situatën para luftës civile në Kosovë. Para luftës civile. Asociacioni thotë. Jo. Asociacioni e pruni para luftës civile. Po, lufta civile, asociacioni. Jo. Video, në fakt, nuk flet për luftën e UÇK-s, po për asociacionin në veri të Kosovës që mund të shkaktonte një luftë civile. Asociacioni e pruni situatën para luftës civile në Kosovë, për arsye se dy parti politike nuk e pranuan. Pra, siç shihet, kjo është një e pavërtet dhe mund të konsiderohet manipulimi i opinionit publik. Atëherë, është interpretim i zotit Berisha për një deklaratë të zotit Baton Agjiu. Dhe besoj që në politikën shqiptare ka spekulime dhe pjesë e këtij spekulimi është dhe kjo deklaratë. Debati në Opinion i rikthehet sërish akuzave të pafaktuara ndaj Hashim Thaçit. Se zoti Thaçi është argat i serbëve. Sepse zoti Thaçi ka një dosje të madhe në Hagë, po, dhe ajo dosje është e tëra me origjinë nga Beogradi. Nga pikpamja otomane, Gjergj Kastrioti, heroi ynë kombëtar, është një tradhtar. Ndërkohë që Hamza Kastrioti, nipi i tij, ishte një luftëtar i ndershëm. Kjo është pikpamja otomane. Kanë të drejtë në këtë gjë. Për ne, Gjergj Kastrioti është heroi ynë kombëtar. Nipi i tij është tradhtar. Ndaj zoti Thaçi mund të ketë një dosje në Hagë, nuk e di këtë gjë. E përgatitur nga serbët, ajo nuk është me do e mos një medalje turpi. Nga pikpamje Beogradit, janë kriminel dhe kriminel lufte. Por nga pikpamje e pushtuesit. Kjo është e vërteta serbe, e artikuluar në Shqipë, mua kjo më dhe. Për ta besuar këtë gjë, do duhet të hidhen realisht prova, sepse në fund fundit po akuzojmë apo po akuzohet në këtë mënyrë presidenti Kosovës dhe ish komandanti UÇK-s, dhe nëse është kështu, i bie që të zhbëhet
gjithçka që është bërë me luftën të shbëhet gjithë përpjekjet për shtetformimin e Kosovës. Se i vjet epiteti Argat apo një epitet tjetër pak rëndësi ka për dhe kjo është retorik dhe njerë është populizëm, është për masën që e ndjek për t'i frymëzuar apo për t'i për të siguruar në mbështetjen e tyre. Në shumë interes do t'ishtë të din ku, çfarë ndodhi që u krisë marrëdhënia mes tyre, ku shyrin mes. Në argumentat që paraqet kundër Thaçit, Berisha sjell në kujtesë edhe zhvillimet që paraprin firmosjen e marrëveshjes së Rambujes, që japi rrugë bombardimeve të NATO-s mbi forcat e Miloševićit në Kosovë. Për herë të parë, Berisha flet për prapaskena në këtë proces historik. Argati se prenonte sepse merrni prim. Se kërkonte një garanci që Kosova do shkonte në referendum për pavarësi. Dhe kërkonte garanci me shkresa shtetet bashkuara në të flas tani. Jo, jo, s'kërkonte atë hiç. Kishte hallin se i kishte se Adem Demaçi ishte bërë komandanti për gjithë fimi UÇK-s. Por gazetarët e emisionit, të cilët e njohin mirë historinë asaj kohe, e kundërshtojnë fort zotin Berisha. Pasi e ka marrë Argati 3 ditë Rambujen, pasi kërkonte konfirmim nga SBA-ja që do të shkojë në referendum për kushtetutën. Po ta them jo. Dhe që çamratosja vetëm se nuk do vetëm se ishte i tmerruar se i iku pushteti, ja mori Adem Demaçi pushtetin. Kaq ishte gjithë. Atëre, fashëthemet politike për interesat e momentit thuhen, prodhojnë benefitet për momentin, ikin, zhbëhen, ndërsa historia mbetet. Dhe mendoj që Berisha gjithmonë ka patur një kontribut jo pozitiv në shkrimin e historisë, sepse gjithmonë ka pretenduar që historia është ashtu siç e thot ai. Gjatë emisionit Opinion, debati devijoi edhe në çështje të vjetra që janë të mbuluara nga misteri. Bëhet fjalë për thyerjen e embargos së naftës vendosur nga OKB në drejtim të Jugosllavisë. Në 25 prill të vitit 95, në një raport të zvendës presidentit amerikan Al Gore, theksoi me shqetësim furnizimi i Jugosllavisë me naftë që kalonte nga Shqipëria. Në atë kohë, për çështjen ka shkruar edhe prestigjioza New York Times. Mushkat dhe gomarët e malësisë madha dhe veturat. Kto ishin burimi. Çfarë bënin Shkodran, u themu ju? E mbushin plot servatorin dhe kalonin ku se ku hani hotit ruaj, ishte sami. Në anë të hotit ishin vendosur njësitë e samit. Kalonin me makinë dhe shisin në anën tjetër gjysmën e saj. Me mushka. Në fakt, kjo deklaratë ishte gjithashtu e pavërtet. Gazetari mentor Kikia e kundërshton Berishën në përmjet fakteve. Berisha, këtu tani do doje të tregohesha pak më jashpër, do bën të mirë të mos fliste për këtë temë, ose nëse do fliste të thoshte një ndjesë publike dhe kaq. Unë kam siguruar në atë kohë pamjet që disponon sot Top Channel, ku të regoheshin tankerat, depozitat pluskuese në të dy brigjet e lumit buna që ndanë Shqipërinë nga Mali i Zi, ka tuba të cilat ishin shtrirë përgjatë në të dy anët e lumit të buna, duke bërë kalimin e karburantit nga njëri breg në bregun tjetër. Këto janë pamjet për të cilat flet gazetari mentor Kikia, ku shihen depozitat e naftës që kalonin në Malë të Zi dhe prejandej mbërrinin në Serbi për të furnizuar makinerinë vrasëse të Miloševićit. Nuk e kundërshtoi mentorin që ti thoshte jo, nuk është bërë kontraband me tankra. Siç e thash, operon duke hedhur dritë dhe duke theksuar atë që do të thotë. Mushkat dhe gomarët e malësisë madha dhe veturat. Kto ishin burimi. Fjalia e thënë shpesh në Shqip që Berisha ka thyer kontrabandën dhe ka bërë namin me naftë, andej, është e vërtet, por është gjithashtu hiperbol. Kemi pasur një fet turpi gjithsesi, në thyerën e embargos së OKB-s ndaj Serbisë dhe Malit të Zi, por ka qenë shumë e hollë kjo fet. Një tjetër fakt i rëndësishëm për shkeljen me qëllim të embargos nga Sali Berisha gjendet në një libër të vitit 2006 të ish presidentit malazez Momir Bulatovic me titullin Rregullat e Eshtjes. Aty, ai flet për një marrëveshje verbale mes tij dhe presidentit të Shqipërisë Berisha për shkeljen e embargos së OKB-s. Vet Berisha në deklaratat të mëparshme e ka pranuar që ishte kundër embargos, por ai e mbron veten me idenë që kërkonte të mbronte shqiptarët e Kosovës dhe Malit të Zi. Nuk jam dakord me embargun
e vendosur ndaj Kosovës dhe Malit zi. Pse? S'isha dakord, edhe kam shpreh publikisht për atë, nuk është se unë e kam fshehur atë. Gjithsesi, nafta që kontrabandohej nga Shqipëria nuk shkonte në duart e shqiptarëve përtej kufirit. Ajo u shqente makinerinë jugoslave të luftës. Pra, me sa duket, embargo nuk është shkelur me mushka, por qëllimisht nga pushtetja saj kohe. Gazetari Mentor Kikia shpjegon më tej se si bëj kontrabandë naftës për interesa të drejtë për drejta të Partisë Demokratike. Kontrabanda e vërtet bëhej në rrugë zyrtare, dhe kjo duhet theksuar, nuk ishte në mënyrë absolute asnjë përpjekje nga ana e shtetit për ta frenuar, sepse e përfshirë në këtë aktivitet ekonomik të paligjshëm, por jo ilegal, ishte një kompani e quajtur Shqiponia, që ishte kompania që varet drejt për drejt nga Partia Demokratike dhe që ishte biznes i Partisë Demokratike për siguruar të ardhurat për aktivitetet politike të kësaj force politike. Sipas gazetarit Kikia, kontrabanda e naftës ka vazhduar për rreth 5 vite me radhë. Ekzistenca e këtij aktiviteti mbështetet fort edhe në të dhënat për sasinë e karburantit që hynte në Shqipëri. Shqipëria ka furnizuar Serbinë me naftë në mënyrë kontraband. Në atë kohë në Shqipëri futeshin karburante nga tregu i huaj qindra herë më shumë se sa nevoja reale e tregut vendit, duke patur parasysh që ishim një vend me një numër të kufizuar ato mjetësh, sepse bëhet fjalë për vitet 93-96. Në studion e Opinion, Berisha nuk i ndahet akuzave ndaj Hashim Thaçit, dhe kjo është më e rënda. Ai e implikon presidentin e Kosovës në masakrimin deri në vdekje të gazetarit kosovar Ali Ukaj në korrik të vitit 97 në Tiran. Në qovë se është arrestua si më thashti më thashti, është arrestua për krim ordinet. Shto më thënë krim ordinet? Dhe tjetër, më falë një minutë. Në dhomë me cilin flinde, është më thashti flinde me një gazetar në dhomë. Ai gazetari quaj Ali Uka. Po. Dhe gazetari u gjeti bërë thërtore në dhomë. Hashim Thaçi është arrestuar 10 orë para se Ali Uka të do, dhe kur ka qenë të rrë konfrontarë të arrestuar për rezultat për kimin po. Ka dosja atje, ka dosja lutëm shumë. Dosja duhet të jetë arrestuar për armbajtje pa leje. A është arrestuar për armbajtje pa leje? Jo, jo, për asë si jo, është arrestuar. Mo po lërat mua betë, aja është tirë për Ali Ukën. E bën lidhje në këtë vrasje, po pa dhënë detajet të tjera se çfarë ka, se Nuk dim do një detaj apo ndonjë rrethan, nuk thot një rrethan tjetër përse bazon dhe i lidh këto dy gjëra. Nuk e tha zoti Berisha këtu. Nuk di nëse mund të jetë implikuar indirekt Hashim Thaçi, por ajo që di zyrtarisht është Hashim Thaçi është ndaluar pa kor për para vrasjes së Ali Ukës, dhe është ndaluar për armbajtje pa leje sipas raporteve zyrtare të kohës. Sipas të dhënave që disponon Top Story nga proces verbal i policisë në atë kohë, në dëshminë e dhënë përball oficerit Pashk Tusha në komisariatin numër 1, Thaçi ka deklaruar se armët që posedon janë për luftëtarët e UÇK. Ai është mbajtur mbi 24 orë në qeli dhe më pas u lirua me urdhrin për të lënë territorin e vendit. Deri në momentin kur ka dalë jashtë kufive, ai është ndjekur nga efektiv të shish, njëri prej të cilëve sot është këshilltar i presidentit Ilir Meta. Në emisionin Opinion të datës 23 maj, përpara gazetarëve, zoti Berisha lëshoi një lum deklaratash të nivelit të dytë për të sulmuar Edi Ramën. Një nga këto ishte se Edi Rama është përdorues droge. Gjatë debatit, Berisha provokoi duke thënë se ka foto të Ramës që konsumon lëndë narkotike të llojit kokainë. Pa do të vjet fotografi këtu, të drogur, duke pirë Rama drogë? Po, absolutisht. Rama pita, e ke fotografi, pa e publikojnë të një fotografi. Ku e ke fotografi? Urdo? A ishtë fotomontaj? Eshte sa ju. Se ka thënë kur, ku është sa ju, shire pak. Vete montaj nuk e këtu. Ky është fotomontaj? Absolutisht, asë një shejt montaj i s'ka. Doktor. Pakën të thonë specialistë. Dive ta mama të shëtë. Jo, prishti tani. The montaj? Po këtu të shporru fitë këmë gjushin. Atje në mes të njerës. Karamele, po pëse në mes të njerës. Karamele në humë, e? Në mes të njerës. Kjo gjyka. Në fakt, kjo është një saje se ish kryeministrit të Shqipërisë. Në foton e parë, shihet qartë që është fotomontaj. Kjo foto që shini, është originale një takimi të kryeministrit Rama.
Koka e këtij të fundit është prerë dhe më pas është montuar tek një trup që mund të jetë marr nga interneti. Fotomontazhi shihet fare qartë. Nuk jam ekspert i fotografisë, por duke që ishte një foto e montuar në mënyrë të mrekullueshme. Ndërkohë, foto e dytë e Ramës me Vangjush Dakon sërish është një argument i sajuar se aty po konsumonte kokainë në mes të gjithë njerëzve. The montazh? Po këtu të shporru fit këmë gjushin. Atje në mes të njerëzve. Karamele, po pse në mes të njerëzve. Karamele mund, e? Mes të njerëzve. Kjo që ka... Qofte edhe nëse thua 99 të vërteta, qofshin këto edhe të vërteta të Zotit Berishë, në momentin që këtë e shoqëron me një gënjeshtër të tillë, atëre gjithë godina shëmbet. Berisha dhe politikanë të tjerë mund të kenë informacione që kryeministri është përdorues droge, por denoncimi i tyre në publik kërkon prova bindëse. Ishte ndoshta pjesa më e dobët e argumenteve të Zotit Berisha për të mobilizuar sa më shumë qytetarë në protestën pas dytimeve. Se për e me do? Sepse ishin fotografi që ishin faktet cilat nuk i përputhen me staturën e tij si një politikan i lartë, si një kryeminist, ish president 30 vjet në politikë. Pra, mendoj që do të kishte diçka më serioze për t'i servuar publikut në raport me pretendimin që kishte. Duke u ndalur përsëri tek Rama, Berisha bëri disa deklarata në lidhje me masat e sigurisë fizike që merr kryeministri. Udhëton me mjetet, vetëm mjetet e blindura kushtojnë 1.300.000 euro. Kështu keni udhëtuar dhe ju mas 21 janarit. Kështu keni udhëtuar dhe ju. Udhëton me ju keni udhëtuar mas 21 janarit. Absolutisht, jo. Në fakt, ekzistojnë pamje që i kanë të gjitha mediat, që Rama lëviz vetëm me një makinë dhe nuk dihet nëse ajo është e blinduar. Këtu, jemi tek parlamenti, ku Edi Rama lëviz me një makinë. Ndërsa këtu, jemi në një tjetër moment të kryesia kuvendit, dhe shohim sërish një makinë që shoqëron kryeministrin. Pamje të tilla shikon çdo ditë kryeministrit Rama. Por, njëkohësisht, ekzistojnë pamje të Zotit Berisha, që kur ishte në pushtet, lëvizte i shoqëruar me autoblinda, të marr dy një batalion policie, Renean me veti. Çu bën kryeministri? Garden. A e ke parë? Aso kohë, kur ishte kryeministër, Berisha, me vendimin e qeverisë datë 5/11/2010 me numër 867, devijoi 700 milion lek nga fondi i emergjencave civile për blerjen e një Benci super të blinduar të përdorur nga vetë ai. Ky automjet për momentin është deleguar në parkun e delegacioneve. Kështu e shet arsyeshme, kështu e thot. Mendon se ka të dhëna që ai ka tre makina të blinduara. Qofse kryeministria ndjehet e cënuar nga ky, do të reagoj. Fiks këto fjalë i ka thënë Zoti Rama për Zotin Berisha. Dhe kanë qenë të provuara. Lëviste jo vetëm me tre makinat e tij, por dhe me kamion me ushtarët e gardës. Dhe edhe kjo është normal. Anormal është krejt tjetër gjë. Të kërkosh të qeverisësh një vend ku qoftë edhe ca pak individ të urrejnë deri në atë pikë se ti mendon se të kërcënojnë deri dhe integritetin fizik. Ky është problemi. Këto janë të përcaktuar në protokoll, janë pjesë e gardës Republikës, e cila në fakt nuk është as garda e Edi Ramës, as garda e Sali Berishës, as e Ilir Metës. Kjo është garda e Republikës. Mendoj që kjo është thjesht një deklaratë abuzive në kuadër të gjithë gjurëndisë politike që po karakterizon në kohën që po jetojmë. Por, e folura e Zotit Berisha në atë emision, nuk ishte vetëm sulm personal ndaj kundërshtarit politik. Ai bëri edhe deklarata me peshë të rëndë shoqërore. I tillë është rasti kur Berisha foli për zhdukjen e fëmijëve. A e kupton se çdo 3 ditë në Shqipëri zhduket një fëmijë sipas statistikave të pjesës. Dhe çfarë do bëri Zoti Berisha? Ky është eksagjerim që nuk ka nevojë për ndonjë koment. Kam çka komenti ti bëj kësaj. Është qartë që nuk zhduket çdo ditë një fëmijë, por të zhdukur ka, sepse jo vetëm fëmijë, pra rastet e Vlorës që edhe ju si Top Story i keni investiguar janë shtuar në këtë aspekt. Dhe policia dhe transparenca e policisë, pra nga kjo pikpamje është shumë më ulët se çka qen. E di që statistika nuk është e tillë, por është kriminale të
të luhet me këtë tel kaq të ndjeshëm në jetën e gjithë secilit, të preket ndjeshmëria e njerëzve me një gjë të tillë është, nuk e di. Po ju them kriminale që të mos vazhdojë më tej. Ndoshta është një akt me vetveten dhe zoti Berisha e numuron dhe atë që derdhet gjetë kësi një fëmi të humbur e të zhdukur. Nuk merit të në fjallë më të vodhë. Në fakt, Top Story disponon një deklarat zyrtare të policisë së shtetit, e cila thot se, gjatë vitit 2015-2017, rezultojnë vetëm 12 fëmi me status aktiv të humbur. Madje, as këta nuk konsiderohen të zhdukur, sepse këtu futen edhe rastet kur fëmija është marrë në mënyrë të padrejt nga njëri prind pas divorcit. Në deklaratat e ti, Zoti Berisha u ndal edhe tek emigracioni masiv. Kusërish, dha një tjetër shifër të egzageruar. A e kupton mor që e largua 400 mijë shqiptarë në 4 vite nga Shqipëria për i ti? Por, si pas të dhënave që ka publikuar Instat për këtë çështje, nga viti 2013 deri në 2017, janë larguar vetëm 160 mijë shqiptarë. Dhe ky është fakt, jo amendsim. Do t'i besoja Instatit, është institucioni zyrtar i statistikave dhe askush tjetër nuk ka tagrin dhe mbi gjitha nuk ka mundësin t'i dokumentoj, numëroj njerëz që janë larguar. Qëse Instatit thot ai që absolutisht i besoj Instatit. Sa politikanë thonë gjërat pa vërteta me shifra? Pra, e mbështesi dhe në tuaj që të bëhen krahasime të tilla dhe do isha do t'ju mbështesja shumë që ju ta vazhdonit këtë me të gjithë politikanët në këtë vend. Ka dashur të bëj metaforë, por i të një hiperbol. Duke se njerëzit kanë nikur sepse duke qenë ai fatkeq jashtë pushtetit zyrtar, i duke se gjithë shqiptarët janë të tillë. Jo, jeta vazhdon. Do me thënë, njerëzit kanë bërë dashuri, pavarësisht se zoti Berisha ishte në kryeministri, dhe njerëzit do të vazhdojnë të bëjnë dashuri edhe kur zoti Rama të hik nga detyra e kryeministrit. Është shifër e egzageruar, por unë nuk mendoj që shifrat e Instatit janë shifra për të marrë. Shifrat e Instatit janë qoftë në këtë qeveri, qoftë në qeverinë e kaluar, janë për të marrë parasysh në kontekstin e punës sonë ideontologjike si gazetar. Një bilë, unë mendoj që do të jenë diku mbi 300 mijë shqiptarë që kanë ikur nga Shqipëria. Këto janë disa nga momentet kryesore të deklaratave kontroverse të zotit Berisha, të bëra në një emision të vetëm televiziv. Janë rreth 20 deklarata të pavërteta, të sajuara ose të manipuluara. Në fakt, këtë sëmundje me të vërtetën nuk e ka vetëm zoti Berisha, por të gjithë politikanët shqiptar, nga kryeministri aktual e deri tek ministrat apo deputetët e parlamentit. Kjo është një analizë shumë interesante. Dhe siç e thash, do të ishte me shumë interes nëse kjo do të bëhej për vendimarrësit në Shqipëri. Dhe është mirë që kjo kulturë analize të hyjë në parim për të kuptuar dhe për të qartësuar njerëzit votuesit se kë mbështesin, pse e mbështesin dhe çfarë përfaqësojnë këta që mbështesin. Top Story do të ketë në fokus pa përjashtim të gjithë politikanët që mbushin opinionin publik me deklarata të pavërteta dhe të pafaktuara. Në fakt, politika e një botërisht parimin e sulmit ndaj kundërshtarit. Çdo politikan përpiqet të nxjerrë në shesh mangësitë e palës tjetër, por kjo lojë politike nuk mund të luhet nëse përdor spekulimet. E keqja dhe e liga është kaq e madhe, kaq e pranishme tek ne në këtë raport që ne ndërtojmë. Në këtë mënyrë ligjërimi të përditshëm. Është kaq e madhe sa ne as nuk na bën përshtypje. Jetojmë këtu në mes të luftës dhe nuk dim se çfarë është paqja. Jetojmë përditë në mes të fyerjes dhe nuk dim se çfarë është respekti. Nuk e dim më, e kemi humbur shijen. Dhe ky është problemi. Arkitekti kryesor i kësaj historie ka një emër. Dhe ky quhet Sali Berisha. Nuk e shpiku, e gjeti mes nesh. E kemi të gjithë. Por nuk është Berisha shembulli ekzemplar i kësaj. Janë pothuajse të gjithë. Dhe kryeministri është gjithashtu një shembull shumë konkret i të vërtetave të tyre. Pra po detyra jonë është që ti
ti faktojmë edhe ti përballim me të vërtetë. Zoti Berisha, Zoti Rama, emra të tjerë të opinionit publik në këtë vend kanë ndërtuar një mënyrë të tillë retorike ku kur ju intereson din të hedhin dritë dhe të japin copëza nga të vërtetat që ata din, thjesht dhe vetëm në interes në rast të parë të partive politike që përfaqësojnë, të forcave politike që udhëheqin, dhe mirë do të ishte që ky interes në rast të parë ishte i shqiptarëve dhe i votuesve të tyre. Përmbi interesave dhe skemave politike, qëndron gjithmonë e vërteta. Ajo e vërtet që ne si gazetar kemi për detyrë t'ja përcjellim publikut.